Festat e fundvitit po afrojnë, por kjo periudhë kërkon edhe vëmendje të shtuar për sigurinë. Eksperti Fatjon Softa thotë se shpesh gjatë ditëve të shënuara rritet edhe rreziku për akte të ndryshme dhune, pasi individët përfitojnë për të kryer grabitje, për të prishur qetësinë publike ose edhe për të kryer atentate. Janë premisa dhe përdoren gjithmonë për akte terroriste, përfitojnë për të pasur mundësi për të bërë atentate, grabitje apo prishje të sigurisë publike. Dhe si tilla, objektet e veçanta që duhet shtohen, duhet jenë objekte rëndësisë të veçantë. Këtu flas për digat, flas për ujësillsat, flas për depot e ujit, flas për tregjet, flas për objekte të cilët janë të klasifikuara të rëndësishme siç janë aeroportet, televizionet. Softa sugjeron përdorimin e forcave të armatosura në institucionet e sigurisë së veçantë, pasi sipas tij policia duhet të jetë e përqendruar në kontrollet në terren. Duhet shkojë ushtria, lirohet policia nga këto detyra, por të përqendruar më shumë tek fluksi problematikave që ka, kryesisht për mbikëqyrje, mbajtje mbikëqyrje. Përdorimi i fishekzjarreve jashtë kontrollit është një tjetër shqetësim që sipas ekspertit duhet bërë më shumë për të adresuar. Të distancohen, mos përdoren, sepse këta janë e para burim rreziku dhe aksidenti, por mund të përdoren edhe zhurmë të tyre për të mbuluar që her pas here kanë përdorur dhe armët pastaj mendonin për çfarë rreziku bëhet. Policia kalon në gatishmëri të shtuar gjatë festave të fundvitit për të garantuar rendin dhe sigurinë në të gjithë vendin.